për shkatrimin e opozitës shqiptare dhe pluralizmit në Shqipëri. Por, unë mbetem i hapur në këtë bisedë për çdo lloj pyetje, të çdo natyre që ju dëshironi të bëni dhe unë të përgjigjem. Lidhur me çështjen e parë, sot pas 32 vitesh, për ironinë më të madhe të fatit, vendi që kontriboi më shumë se kushdo tjetër në përmbysje sistemit komunist në Europë, dëshmohet apo eksponent të këtij vendi në zbulim, në diplomaci, dëshmohen mbështetësit më fanatik të regjimit të Edi Ramës, angazhohen me të gjithë potencialin e shtetit tyre të madh, vendit të lirisë, për rënimin e opozitës shqiptare dhe shndrimin e Shqipërisë në një shtet monopartiak siç ka qenë 46 vite, sundimi i cilit nuk bazohet më në doktrinën marksiste-leniniste, por bazohet kryekëput në krimin, drogën dhe vjedhjen e qytetarëve shqiptar. Është tragjike. Është tragjike kur mendon se si pasardhësi i Spiro Kolekës, pasardhësi i Krishtaq Rams, gjelat të vërtet të shqiptarve në gjatë diktaturës, angazhon, korrupton një nga njerëzit më të fuqishëm në fushën e zbulimit në planet për të shkatruar opozitën shqiptare, Partinë Demokratike. Dhe kjo vazhdon me aktin korruptiv mafioz madhor, pasi e futën në thes ish kreu e Partisë Demokratike, tani duhet të rënonin dhe njëri tjetër, i cili kishte gjithsej autoritet moral dhe absolutisht asnjë fuqi vendimarrëse prej 8 vitesh në Partinë Demokratike, duhet të rënonin Sali Berishën. Dhe këtu mafia e George Sorosit, korrupsioni me një lobim korruptiv me Edi Ramën, ja dolën të fitojnë, të marrin firmën e Anthony Blinken për shpalljen non grata të një njeriu për korrupsion, të një njeriu i cili gjatë gjithë karrierës tij politike kishte dy epitete më të zakonshme në Europë. Së pari, too pro-American, tepër pro-American, së dyti, incorruptible. Por këto u injorua gjithçka dhe u vendos një non grata mbi bazën e kësaj linje